përshëndetje mirë se dashur të televizionit First Channel. Përshëndetje për gjithë ju që po na ndiqni në këto momente pranë ekraneve tuaja televizive. Si çdo mbrëmje nga ora 22 jemi antipod, por të premte jemi me antipodin ku debatojmë më të ftuar në studio për dallim prej ditëve tjera që kemi promovime librash apo edhe tema të ndryshme nga kultura, arti, por edhe nga politika. Ndërsa sot tema që do ta diskutojmë me të ftuarit në studio është qeveria pas protestës, reagimet e shumta, por edhe ndryshimi i reagimeve nga protestat e mëhershme me këto protestat të cilat ishin më 9 janar. Të ftuar në studio për të biseduar rreth kësaj teme me mua është profesor Mohamed Kelmendi, Fadile Paja, Milaim Zeka dhe deputeti i Nismes Zafir Berisha. Mirë se erdhët në studio të Antipod në First Channel. Do të filloj me ju, profesor, keni pas shumë reagime lidhje me protestën e 9 janarit. Realisht ishte një protest masive, por ndodhi diçka ndoshta që ju dha hapësirë dhe mundësi të tjerëve ta komentojnë në forma të ndryshme. Pastaj falënderit për protestën. Natyrisht se protesta ishte një organizim mujor, mund ta themi, të opozitës. Ishte një protestë e cila nuk është vetëm çështje ose punë, aktivitet i faktorit politik, po ishte edhe një punë dhe aktivitet i të gjitha masave, mjetive informative, gazetave të ndryshme. Me fjalë tjera, ishte një aktivitet i për masave të gjera, kosovare dhe shqiptare, mund të shuhin këtë drejtim, në drejtim të kësaj marveshjes mbi parimit, ku kjo marveshje, pamarsisht nga situata që u kriju në përmes abendimit të gjykatës, që për mendimin tim është një vendim që nuk është i qartë në kuptimin e vendimit përfundimtar, ndonë se ne në interpretimit autentike dhe logjike të vendimit e tillë mund të nxjerrin përfundime të qarta se marrëveshja mbi parimet e vitit 2015 është nul. Pra ishte një punë e përmasave të gjera të gjitha shtresave shoqënore mendojnë në Kosovë që ndikoi që qytetarët tanë në thirrjen e opozitës të gjithë të dalin në një protestë për të shprehur pakënaqësinë ndaj qeverisë, për të shprehur pakënaqësinë lidhur me dy marrëveshje dhe në njëjtin kohë për të kërkuar llogaridhënie në drejtim të veprimtarisht që kanë kryer deri më tash dhe në drejtim të këtyre marrëveshjeve për të cilat qytetarët tonë janë të informuar. Kuptohet që në protestat e tilla ka shumë faktorë tjerë të cilët nuk ja dojnë të mirën Kosovës, për mendimin tim, ka shumë faktorë tjerë të jashtëm dhe të mbrëmshëm, qoftë pozitë, qoftë po opozitë, ka faktorë të armiq sa dush populli shqiptar dhe qeveria e Kosovës, të cilët situatat e tilla që çdo herë në të kaluarën në tash do t'i përdorin, do t'i për qëllime të ndryshme, të cilat nuk e kanë atë qëllimin përfundimtar, pikërisht atë që në pasore të shkohet ka realizimi ndonjë qëllimi politik, në këtë rast të zgjedhjeve të lira që është shprehur opozita. Pra u kesh përdor situata aty nga një grup i caktuar njerëzish, ta thëmë anë njëre, një veprim i cili ishte tepër jo korrekt në kuptimin e tillë të edhe të atij grupi protestuesve. Duhet këtu në këtë drejtim të falenderoj policinë, ta them sinqerisht, sepse ka qenë një veprim i matur, ndonë që, ta thëmë sinqerisht, gjithë kënë në botë me pas veprun forma tila, veprimi do të ishin pak më të ashpra të policisë se sa në Kosovë që ka ndodhë atë natë. Unë kom jetu një kod gjatë në përëndim dhe e di veprimet që ben ndaj njerëzve cilët veprojnë me masat e tila, ku e rizikon jetën një jutë. Du që të bëjthirin këtë drejtim të gjithë qytetarëve të Kosovës që në qëfar dolloj proteste që do dalin në Kosovën të armen, qoftë nga pozita, qoftë nga opozita, në këtë rast nuk po mbështes vetëm njërin apo tjetrin, që me të vërtetë i përmban rregullave demokratike të organizimit të protestave dhe manifestimeve të tilla, sepse reflektimet vijnë më tepër mendoj unë në përmjeteve të tilla dhe shpresë të tillë të mendimeve politike se sa më anë në dhunës. Se dhuna të heq dhunën dhe natyrisht ajo shkon në represalje dhe rrotullim i tillë i cili na çon tek përmasat shumë tragjike të cilat unë si person dhe besoj se edhe opozita nga une vije, nuk e ka qëllimin e tillë, nuk e ka qëllimin e krimit të dhunës, nuk e ka qëllimin të gjakderdhes, pa ka qëllimin e krimit të një situatës që qeveria të reflektoj për gabime, për mendimin tim trashanike që ka bërë në vitin 2015. Zoti Berisha, disha vetë që plëtsim me bo, profesori fulli mbi një parim që ndoshta për të lëshikus, të është interesant me thonë që është vetë protagonist njëri i cili disarë kanë zirë leje për demonstrata në përëndim dhe din fore mirë sa i njëri i cili e merë lejen për demonstrata e merë edhe përgjithsin se që ka ndodhë në demonstrata.
ka që më falë që... Zoti Berisha, sa i përket nismes, deklaratat e nismes edhe ato kundër përgjigje ndaj deklaratëve të policisë, sidomos numrit 8000 të policisë, po gjithashtu edhe numri, thamë 100000 i pozitës. Mendoj se më rëndësi është bërthoma e kërkesave të qytetarëve që kanë dalë ditë. Po rëndësi ka kjo tash loja me numra, ju e dini, qysh kur ka fillu opozita me protestu, të bon, është diskutu, besa edhe është përqeshen, është injoru ekstremisht, deri edhe të nënshkrimi mbi 200000 qytetarëve. Po besoj se a ditë pjesëmarrja masovike e qytetarëve ka një mesazh i qartë për këtë qeveri dhe natyrisht unë jam shumë i bindur se ajo protestë ka ndikimin e vetë të qeveritarët, pavarësisht se ata nuk e tregojnë publikisht. Ajo që ka ndodhur në protest, në pas përfundimit të protestës, nuk i përket opozitës edhe organizatorëve, edhe pse normal që opozita ka ftu protestën, dhe kam thonë edhe mbrëmë me një televizor, për thonë edhe sot, se unë jemi befasum pse policia, për shembull, deri tash nuk ka dalën në fund-fundi edhe me emër, me mbi emër, sepse policia me gjitha to duhet me i ditën, pasi unë vetë këm po policë civil mërënda në mas ku ka qenë protesta, derisa nga praktika maherët, do më thonë, kanë dhonën detale nështë adhe të panevojshme për opinionin, për me e arsitu veprimet e veta. Kjo më la me dyshu që ato 5-6 vetë sa e konë të involvum në fillim, pastaj normal kanë grej me veti edhe një numër të saktum të njerëzve pak ma temperament, por edhe njerë ju siguroj, juve teleshikuzve, gjitha atyre që nga përcjellin se qëllimi opozitës ka qenën për mes një marshute masovike me i bom e dje qytetarve, qeverisë se tash pas vendimit në gjykatës kushtetuese, do më thonën opozita nuk do të rritë dur kryqë dhe do të lëvizën dhe këtë lëvizje ka bo në njërë parsore për mes ftesës dhe organizimit të mirë që ka bo për një protest kësaj natyre. Unë njërë menoj se domodhonë në derit e protestat nuk është deshtë ma ardhish, veçanarisht mas vendimit gjykatës kushtetuse, mirë po kokëvërsia dhe aragonca kësaj qeverie domodhonë në ka obligu me një farforme që ne të vazhdojmë në rrugtimin tonë dhe në këtë rast për përsërisim ato që kemi thonë që nga dita shtunë se do t'jemi komgulës dhe të vendosur që të vazhdojmë edhe më te, sepse konsiderojmë se vendimi gjykatës kushtetuese vetë ka vërtetu qëndrimin e opozitës rreth marrëveshjes për asociacionin edhe për demarkacionin dhe arsyetimi i zyrtarëve që e mbështesin këtë qeveri ose edhe rrethit Isa Mustafës edhe Hashim Thashit, domthonë nuk është i pranueshëm, është qesharak për mos me banalizu më të tje, sepse një vendim ku thuhet se mbi 23 nene, domthonë nuk janë në frymën e kushtetuesës, unë e bile një zyrtarit lartë qeverisë mbrëmë me një televizion e thashë si mush me funksionu pa frymë, adi në njërë simbolike, sepse në fundit, domthonë në vendimet nxirre mbi parimet e përgjithshme dhe parimet e përgjithshme janë ndesh me kushtetutën dhe unë nuk e di se si do të vazhdojnë. Ajo që thojnë se ne nga ka dhonë drejt 3 gjelbër gjykata kushtetuese për me vazhdu themelimin e asociacionit, ne më bindun se nuk e kanë lexuar mirë ose kanë lexuar me syze të trubulta, sepse mendoj se gjykata do të ka lënë hapësirë që kjo du të vazhdohet, po jo nga këta, edhe unë po besoj se konform ligjeve të Kosovës edhe partitë opozitare, do të thonë nuk janë kundër që mu formu një asociacion. Për mësë me inë detale, nështë atë gjatë këtë emisioni, kemi edhe ko për me shpallos momente se si ka ardhë dhe rritë e kjo, edhe unë po besoj se edhe këtë rast, do të thonë jemi interesu me vazhdu sharimin e kongulsisë së opozitës lidhur me këto marrëveshje.
Zoti Zeka, qeveria sigur nuk pi bën përshtypje gjithë kjo turme madhe dhe deklaratat e tyre janë pak sa thojnë ignorante, kashi apo ndrejtim të opozitës, të quajtur si pakic, apo çka, si ku ndodhte një protestë e tillë në një vend demokratik, pasi se s'pun më nxën goja, thonë ashtu, që është një vend demokratik këtu, çfarë do ndodhte realisht? Ne më sporë dëshiroj me thotë që nuk pajtoj me zafirin që tha që përfundimi e demonstrotës nuk është vepër e opozitës, po është mirë që njerëz deputet si Zafiri edhe profesori, njerëz shumë të respektume edhe kryetori Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës u distancun prej veprimeve të tilla, por dihet se kryetori vetëvendosjes atë natë gjatë tërë kohës para kamerave televizive e ka justifiku dhunën që është përdorë, edhe di që ka njerëz të revoltum, ka njerëz që kanë humë familjet e veta në luftë edhe janë normal të revoltum që mi humë Kosovës 8400 hektarë, ose mu kryu za ednica për një ashtë një kopë shumë i madhë, edhe ato e din edhe kafshtë me ty që za ednica nuk ashtë në favorin tonë. Sa i përket punës policisë për informacion të juin këtu në studio, që tha Zoti Zafer që policia nuk ka dalë me një raport, unë kam arrit me e marrë në për mes kanalive të mija një raport, i cili është shumë real, se po e thamë publikisht, dhe ajo që më ka shty mu me marrë këtë raport ka qenë se disa njerëz që spekulojnë që genjin tek ambasadat e huja, kanë thonë atë natë se krejt ta njerëz që kanë gjuhë molotov, kanë qenë njerëz të Drenicës. Dhe rezultati i këti raporti është kë, që në Prishtin janë të arrestum 12 vetë, në Gjilan janë 2, në Gjakov janë 5, në Prizren janë vetëm 4, në Ferizaj janë 3 të arrestum, në Deçan janë 2 të arrestum, në Vushtre janë 2, në Soarek është 1, në Ulqen, të Malitzi është 1, në Viti 1, edhe në Obilic 1. Dhe me thonë, totali i njerëzve të arrestum me Molotov, me Thika dhe Moska është 34 veta. Nuk mund ne të themi para askujt që njeriu vjen i pa përgaditur, se ka ndodhë spontanisht në qovë se njeriu vjen në një demonstrat me Molotov. Tani është qështje tjetër vërtet në qovë se shikon protestën ka qenë shëret, ka qenë një det me njerës, ka qenë një protest super populore, shumë madhështore, dhe unë ju garantoj që atu ka ndolë njerëz edhe që s'ju takojnë fare partive politike, se tha 200.000 vete ka nënshkru. E tash më këthy të qeveria, në qovë se qeveria silet në mënyrë kaq të pa përgjegjshme, ndaj një detet njerëzve, dhe për mu do ishte ma shqetësim po tisha kryeministër që është janë nënshkrimet 200.000 qytetarëve të Kosovës se protesta. Dhe kjo loja me numra, do mi thot diqka, për i përzijem profesorit sa është jurist, në logjiken përëndimore, asnëherë nuk ka lujtë të rëndësi, a i ka vro Miloševiqin në protesta në Prishtin 20 vetë apo 200 vetë. Gjithmonë nuk parashtru pytja pse i ka vro, pse i ka vro ata njerës. Këtu parashtruat pytja pse po protestojnë këta njerës. A kanë arsye me protestu këta njerëz? Besedimet të cilat janë bërë me Serbi në Bruxelles, kur na gazetarët nuk dimë se çka po ndodhë, imagjino bashkëfshatarët e me në Obrin, a dinë diçka. Këta e kanë nënçmu totalisht publikun, këta e kanë nënçmu qytetarin, këta e kanë nënçmu intelektualët e Kosovës. Dhe fatkeqësisht, për pjesën e besedimeve, unë mendoj që gjitha partitë politike e kanë pjesën e fojtë vetë, që të më zgjotë më shumë. Zotë Lepoja. Në të zgjësojmë në naimin pak që së delegjova dhe se kryetorive të vendosis e kështë të muhuë se që dhërënë prapa kokteve Molotov. Dhe këto kam thonë edhe njëherë, po edhe në media tjera, se kur një subjekt politik ose kur një organizatori i protesteve tila mohon se qëndronë prapa dhe unës, ajo është e mjaftuashme politikisht. Tjera zona mund të vërtetohë nëse jo vetëm teren ligjor. Kështu që opozita komplet ka është deklaruar se është nuk qëndran prapa këtyne aktiviteteve,
pavarësisht edhe lokaliteteve që i përmendin, mund dolin edhe gjithë pa fajshëm, kështu që nuk dihet pastaj ku janë edhe të fajshmit. Po si do qoftë, ende nuk ka diçka të sigurt pe policisë që e përmendin edhe deputeti më herët. Nuk policia është dashtë me dol me emra konkrete dhe me diken që e ka pranuar në veprim të tilla, po e kanë dhënë me fakte, sepse ka qenë gjitha i shesh ka qenë imbuluar me shumë kamera, me shumë personel të sigurisë. Kështu që unë mendoj që ka elemente me dyshu që dhe shteti nuk është interesum, janë gjithë emnin, kush qëndron prapa këtyne aksioneve. Por të nalëm të situata e përgjithshme. Unë mendoj se opozita ka bo akuzat serioze në drejtim të qeverisë. I pjesë atyne akuzave a dalë që nuk është e pasqëndrueshme në bazë të vendimit të gjykatës kushtetuese. Po ashtu, opozita ndoshta për shkak problemeve të veta që i ka nuk është nalë, ndoshta kritika më të ashpra rreth korrupsionit, krimit të organizuar. Po është koncentru kryesisht në këto dy marrëveshjet që i kemi përpara. Po pikërisht thash për shkak problemeve që i ka ndoshta edhe vetë mrena radhëve të veta, nuk e ka po të arsyeshme me sforcuar këtë çështje, por është nalë në çështje të cilat me gjithë ato upose parimisht ka të drejt në disa qeshtje dhe tash e kemi një situatë kur lufta në fakt përzhvillohet para bashkësisë ndërkombëtare, para medjave, jo para qytetarëve, jo para nesh këtu. Qeveria po përpiqet, koalicioni në fakt, qeveria po përpiqet me paraqit opozitën, me kriminalizu opozitën në një farë forme, duke u nisë pe parimit opozita po hedhë vo, opozita po hedhë Lëtësjenës opozita, po edhe tash Molotov edhe një ditë opozita për djegë edhe veturat edhe një farforme me bashkë me opozitën edhe kërkesat dhe kritikat e sojmë i paracitë si tja shlitshme. Kjo është një naonë e medales. Po në në tjetër e kemi edhe opozitën që u tregu shumë këngullëse, ma shumë këngullëse se sa që kanë besu u gotit zethë, duke pas parasysh dalimet që egzistojnë me subjekteve politike në këtë opozit, qofë nga qëllimet, qofë nga karakteri tyre si struktura. Kështu që unë mendoj që kjo situatë është përkundër faktit që po përpiqet në fakt koalicioni me tregua se nuk kondër një tronditje, unë mendoj se kjo situatë është e pasqëndrueshme. Unë mendoj se opozita nuk do të heqë dorë nga forme e vete të thamashtu e rezistencës. Unë mendoj që edhe në kuadrët të koalicionit janë duke ndodhur në gjarët cilat tash për tash ende nuk janë duke u panë si përfaqe, po do të shihet, do shta jo atë shpejt sa dëshirojmë ne, po do të dalin edhe ato në si përfaqe. Kështu që unë nuk mendoj që kjo punë është kryen, unë nuk mendoj që qeveria dhe koalicioni ka fituar këtë, them ashtu, luft rrëth këtyre qeshtjeve. Unë mendoj që qeveria dhe koalicioni duhet të reflektojnë shumë seriosisht, ndërmarrin veprime vetë para se të detyron shoqëria, opozita, madje edhe faktorin ndërkombëtar që unë besoj që në një shkallë të vlimit situatës do të ndërhyj. Unë mendoj që vetë koalicionit duhet të reflektoj dhe të marrë masa të bëj një refresh, të thamashtu, qoftë kabinetit, qoftë të ekipit negociator rrëth këtyre qështjeve. Por, gjithsesi, ignorimi që përja bënë koalicionit kërkesave të opozitës dhe mozgatishmëria e koalicionit me i përfshi opozitën në nivele serioze të besedimeve që përshvillohen, unë mendoj se do tjetë ajo pika e dopë në të cilën koalicioni mund të tronditet shumë seriosisht. Po, në përshka. Naturisht se opozita fillimisht gjatë manifestimit e tilë,
sekretari i Aleancës, ashtu edhe nismes menjere, për ato sekundë janë distancuar nga ngjarjet e tilla tronditëse që kanë tronditur skenën rrugët e Prishtinës të shuin këtë mënyrë, gjatë që më ka shumë keq edhe kur i shifsha natën. Kuptohet se pak më keq dhe më vështirësi ka pasë vetë vendosja, mirë po megjithatë erdhi deri këtu ajo, që ata të distancuan, kom pritur që të distancuar më shpejt, sepse është një ngjarje dhe veprimet e cilat nuk shkojnë me politikën e opozitës, nuk e ka është qëllimi i opozitës, krimi shërgullimeve të tilla që çon deri tek lufta civile dhe me përmasa ku do të kemi gjakdere, por qëllimi kryesisht i minjanimit ose anulimit të dy marrëveshjeve dhe në llogari. Ne duhet të mësojmë me llogari njëherë për njëherë, sepse është e paligjikshme që të kryjmë çfarëdo lloj vepre në të gjitha fushat dhe të themi se vetëm të japim llogari morale ose politike, të hiqna ose shkojnë shpellë skemi dhe duhet me pas edhe llogari penale, mendoj unë. Aq më tepër kur kemi disa ligje të cilat çështjet e tilla, sikur se është asociacioni dhe demarkacioni, i sankcionon shumë bukur në kodin penal atje kur thuhet se nëse në shkruan dikush një marrëveshje e cila vjen nën okupim një pjesë të territorit, natyrisht këtu është menduar kryetari, kryeministri dhe ministra, duke menduar te unë edhe te ju se ne shkruajmë 500.000 marrëveshje të tilla, nuk mund të vëmë një pjesë të territorit në mbikëqyrjen ose në okupimin e dikujt tjetër, atë dënimi është 10 vjet dënim me burg të përjetshëm. Pra nëna këtë është këtë ka opozita, këto janë ato elementet të cilat të kanë shtyr opozitën, si tha edhe Milejimi, si tha të gjithë këtu diskutuesit, të janë dy marrëveshje shumë tragjike për Kosovën. Dhe natyrisht e tilla unë mendoj se qeveria sa më shpejt që të reflekton e ka më mirë, sepse këto dy marrëveshje do të shpërndan edhe më thellë në popull, do të futen edhe më thellë në popull. Populli të kap më të përvetë dhe më ashpër dhe natyrisht manifestimi të ndarën do të jenë edhe më këmbgulse, do të jenë mund të marrë të gjakderët më të mëdha, se ato nuk ja duhet, ne apo them, po duhet të dim se ne jetojmë të rrethuar me forca të ndryshme të cilat sa dojnë të njëjnë këtij vendit, me forca të cilat nuk ju intereson as pozita as opozita, nuk ju intereson as kjo as ajo marrëveshje, po ju intereson kryesisht diçka tjetër, shtrëngullimi total i këtij vendi që do shkon në favorin e forcave të cilat janë kundër pavarësisë së Kosovës, në thjesht të themi këtë fjalën e tillë. Pra ne opozita në këtë drejtim do të jetë, unë jam i sigurt do të jetë më e qeldur, më e kapshme, më analitike, do të jetë më këmbgulse në luftimin e këtyre dy dukurive. Ajo që më shqetëson më tepër analizat e cilat pja bën kryeministri pron për shembull në plan Kosova, analizën që ja bëj këtij vendimit të gjykatës kushtetuese, një analizë tipike ignorative, antikushtetuese, që nuk i takon një kryeministit e tillë, me thonë formën e tilla se kemi marrëveshje mbi parime, në kohë marrëveshje, se marrëveshje mbi parime, çdo kush e din aspektin juridik kur ta themi është bazë e marrëveshjeve dhe ligjeve të tjera të cilat do të nxjerrin të ardhmen. Dhe kjo është ajo ona negative. Pra ne dhunjem me mendimin se sa më shpejt se të reflekton pozita në drejtimin e tillë, ja bën një tmir shumë të madh Kosovës. Mirpo në interesat të cilat i ka pozita aktualisht, në interesat grupore, karieriste, kriminale, po edhe korrupsionit e format të ndryshme, pastaj edhe mundet me ndodhe faktore të ndryshme që ndikojnë të këta, nuk mund të presim një reflektim shumë të shpejt të pozitës në këtë drejtim lidhë me këto qështje, gjo që përshifet edhe planet e tyre në drejtim të krimit, në drejtim të zjedhë që prezidentit nga unë Zotit Taqi, që do tjetë kandidat në tarme në tutje, të cita këto janë faktor. Pastaj edhe këmbgulja atyre se në qofë se ne e thirim më dalë demonstrata në manifestimin do të qesim dhe 500.000 njerës, pra ne janë shumë numri vogël i këtyre. Logika atyre është logika mbrapsht e analizis problemeve, nuk është më rëndësi sa veta dalin në fund fundit, pa është më rëndësi se është veprimi mira po i drejt, është veprimi qartë, antikomtar, antishtetit. Në qofë se ne këthejmë e analizojmë, a marveshja e mira po e keqe, a është demarkacioni rrezikshëm, a ja komponit keqet këtij vendit. Dhe në qovë se vim në përfundimin se kryeministri ka nënshkru një marveshje që shkëndeshëm e kushtutën e Kosovës, a e nuk këtë me bo veprat e tila. Sepse me bo unë një gabimë, se ne e këtëve bo gabime, të natyres e tila, që se jemi pozitë e tila, është një përgjësi, po jo ati nivelli, pa e ka përgjësi shumë të madhe. Pra nena do të me ditë mirë që ka për vepranë qeveria në këtë dretim dhe do të me ditë ka për ecë. Por për duket si manifestimet duhet të vazhdojnë të opozitës, opozita do e vazhdojnë me manifestimet e tila, drejtimet e tila, deri sa të shtytë qeverinë me reflektu.
Zoti Berisha, mos reflektimi qeveris, kemi pas edhe rastet e ndryshme të sa jo djegje makina, jo hudhje me vezë, jo gjëra ndryshme. Sa po rrezikon sigurinë? Jo, natyrisht se këto veprime, domethënë që të kalojnë atë veprimin normal demokratik, paraqesin rrezik edhe për individin edhe për kolektivitetin. Unë po besoj se fajn kryesor, megjithatë ka pushteti. Jo pse jem në opozit, po që e ka prun situatën direktu, se kryesisht në adhe në këtë debat, po miremi me, ma shumë me, me pasojat, me shkasit, e jo me shkakun që i ka prun këtë gjendje që me ndodhë të veprime. Edhe veprime tona si deputet në parlament, jo që na pëlqen, me gjujt me vez, me filikaqa, po dhe me gaz lësjes. Mirë po, si që thash edhe ma iret, zyrtarët e qeverisit të rëgu tepër kokëfort, domethënë dhe thjesht neve në kam prumë një pozitë që me dalë jashtë asaj që është përcaktim i subjekteve politike, domethënë me veprime cilët në fund fundit nuk i mohojmë edhe në të ardhmen, sepse qeveria, domethënë njerëzit që qeverisin këtë vend, domethënë nuk, jo që nuk kanë reflektu, po ata vetëm edhe sa kanë nxitën. U fol për këmbgulsin, ne do të jemi nesër në sallën e kuqe, një domethënë edhe një bilanc të punës deri tashme, edhe një përgatitje, edhe një mesazh për angazhimet që do të vinë nga hona e mrapa. Mirë po, pavarësisht se në opinion deri mbrëm është po se qeveria nuk ka reflektu dhe nuk përreflektonë edhe veç për nëzit situatën, unë dyshoj jo pëse komprirje ka jo politika konspirative, me cilën mi lejmi ma shumë mirët, po unë menoj se faktori ndërkombëtar mas protestës fundit, me gjitha to ka fillu të shqeqoj të ndryshe situatën, edhe qëndrimin e opozitës, po edhe qëndrimin e opozitës. Dhe unë besoj se fillimi javës arshme do të ketë simptome në opinion të cilët do t'i parapin situatës në vinë e cilët tashmë kërkohet. Opozita edhe më herët ka protestu, përjashtu ato protestat e janorit vitit kalum, që edhe ata kanë qenë me ndjenja nacionale, kështu sepse o ka një fyrje rëndë që o bën për një ministri të listës sërbska, por nëse zgaboj edhe në prill ne kemi pas protesta që nuk kanë pas boj me gjonat kësaj natyre, po kanë pas për shembull me çmimin e lartë të energjisë elektrike, ka pas bën me kish përdorimet e buxhetit që bëhen në RTK, për shembull raportet që s'kan kaluar 2-3 vjet rresht, aty u kanë kombinuar edhe domosdoshmë gjykata kushtetuese për cilën koha po tregon se megjithatë opozita ka pas drejt atëherë. Me që kemi tash këto ditë në publik domosdoshmë ato akuza që ngrit kundër kryetarit të gjykatës. Natyrisht se shumë çështje për cilët ka nevojë vendi dhe qytetari kanë rënë në hije. Mbi të gjitha ne gjithë katër që jemi këtu, po edhe shumë të tjerë, domethënë kemi bënë një përpjekje me mundësitë tona për një shtet. Domethënë dikush është sakrifikuar me gjithçka për me pas një shtet sovran, një shtet pa ndikime, veçanërisht nga Serbia. Çështja e demarkacionit më tash është pranuar publikisht dhe vetë ftesa para 2-3 ditë e presidentes për një komision ndërkombëtar nën kupton se ajo bindën se diçka nuk është në rregull. Tash është pak edhe vonë, sepse më tash kemi një qeveri me cilën nuk mush me inë kombinime për me i riparu disa lëshime që i kanë bërë, sepse ajo tash ka vazhdu lëshime diri edhe sa ka bërë shkelje kushtetuse. Problemi jo unë nëse zgaboj edhe në këtë studie, ku më thonë me një moment se qeveritarët e Kosovës, politikë bërësit, veçanërisht që qeverisin vendin nuk jenë sjellë konform nevojës në përputhje me ligjet dhe kushtetutën sa i përket dialogut me Serbinë. E dini që dialogu me Serbinë fillimisht është thonë si një dialog teknik, ka rëshit më shumë se politik dhe faktikisht rëshit deri në atë shkallë sa që Serbia është bo faktor mërënda Kosovës. Ju e dini se për shumë një kryetar që zgjedhë me ligjet e Kosovës, kryetar komuni, ka dole ka bloku një urë dhe për me shbloku urën du të me full me Beogradin. Nesër i teket atin shtërps, i qetë dy drumë atin
në rrugë dhe duhet me shku me fol me Beogradit. Pra gabimet se un pe përsëri se zeza madhe për Kosovën, domthonë ka filluar me marrveshjen 19 prillit 2013, domthonë me marrveshjen ku ka bën Hashim Thaçi, i cili ka leju, domthonë me bën një marrveshje nga e cila do të derivojnë marrveshje të përdomshme. Ne në parlament kemi pas një marrveshje për drejtsinë, në pjesën veriore, që është në kundërshtim me kushtetutën. Dhe ka kalu. Domthon thjesht ka ardhur si një informat 8 ore sa u bën debat dhe në fund kush e kërkoi. Një të gjon ka ndeshë me bën edhe me asociacionin e komunave serbe. Dhe këtu më o kon kulmi. Dhe ne është dish me dal nga ajo që është përcaktim i yni për me qenë deputet konform rregullave dhe rregullores punës në parlament me bën veprime dhe jo të hishme për me mujtën me stopu. Dhe më si kon ato veprimet nuk i shart ky vendim i gjykatës. Dhe nuk i shart ky reagim i qytetarëve. Gjithë ky reagim ni pozitive e ka deri tash, që nuk kushtonën se megjithatë edhe ndërmjetësuesit, edhe Serbia, edhe këta që e kanë përfarsu Kosovën, e kanë pasur megjithatë në Kosovë është edhe dikush tjetër që interesohet për këtë vend. Dhe pe thon kështu pa pika, pa presje, nuk mundet më as isa as ashime me shkue në Bruxelles me thon unë jem Kosova, vendosim, nënshkruajm edhe kush do kërkoj, sepse megjithatë ka një ngritje të vedijes qytetare sa i përket domethën suverenitetit të vendit. Funksionaliteti i vendit është në pikpyetje tash e 15 vjet. Në emër të asaj po thirrën se ne me rikthye pjesën veriore me shtrinjë autoritetit e institucioneve kështu me radhë. Kto janë këto kamuflazhe? Ne kemi integrimin në strukturat e institucionet të Kosovës, veçanërisht sigurisë, kemi futjen e njerëzve të cilët për 15 vjet e kanë torturuar qytetarin e Kosovës, veçanërisht pjesës veriore. Domthonë listën serbska e kemi bë faktor, derisa qytetarët serb lojal ndaj Republikës domthonë kanë dalën onash. Dhe këtu janë ato apat e gabum, të cilët nuk e tregojnë se Kosova nuk ka pasë burr shtetas, po ka pasë leadership politik të politikës ditore me qëllime mandatore, do më në kohë thonë mandatore vetëm për 4 vjetë, sepse një përfaqësuesi, një kryeministër, kryetar shteti, edhe ministër, du të me menu edhe mas 15-20 vjetë proceset cilët po kalojmë, tash qëfar rezultatet du të ketë. Kjo që sot po tentohet më bon dhe që me komgullësinë e opozitës po pengohet edhe me mbështetjen e qytetarëve, domethënë është një parandalim i një konflikti të mundshëm që mundet më ardhen për gjeneratat më vonë. Bile, domethënë të njoft logjikën domethënë e politikës serba që nga mesjeta dhe deri te historia fundit dhe konkrete kemi rastin në Bosnjë, domethënë serbët me këtë zajednic në rast se formohet do të jenë një pikë e zezë domethënë për perspektivën evropiane të Kosovës. Zoti Zeka, pse qeveria ka shkëmbgur se do të thotë në dy marrëveshje? A duhet të jemi çdo herë ne ata që duhet të respektojnë duke pas parasysh se Serbia ishte pa jo që të anuloj marrëveshjen të nënshkruar Bruxelles për njohjen e diploma për vetëm parasysh se dul antikushtetuese në Serbi? Unë personalisht mendoj që në që se morrim Kosovën, shtetin e Kosovës si një ndërtesë, marrëveshjet janë kulmi i ndërtesës të keqe që është bërë që 15 vjetë. Të kishtë qenë vetëm marrëveshjet, të dy marrëveshjet si të këqia, besoni që shqetësime do të ishte minimal. Ajo që thotë Zafiri që Kosova që 15 vjetë është shëndru në një shtetë Salamadi, në një shtetë ku dheqen 5-60 familje doj kushere teze, në një shtetë ku ty të ka shqit pasuria e Kosovës totalisht sa është shqit një fabrike cigareve në Serbi. Në një shtetë ku një rrugaq e shonë me nonë me bobë prokurorin e gjykatësin. Në një shtetë ku ata që në kanë dënu 89-90, që jënë konë përsekutorë të matë mëlaj i ke krejt në aparat shtetëror, në një shtetë ku e kanë vu kry prokurori Ilmi Zhitin, e Flamur Kilmendin, në Pej, e atë hoxhën në Prizren, e atë pjestar të udbes që janë në përgjith sistemin e drejtësisë të Kosovës, e ku generalat kryesor, pjestar të kryesor të policisë, i ke pos ish udbash, ish polic,
E tani këta ju gjuën opozita policëve të shkrejt pa Bigori Hak, që 80% prej policëve të shkrejt kanë qenë pjestor të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Prandaj, maspori duhet ta diskutojmë kush ja ndërtoj autostradën Lymit Beogradit për me ardhë edhe me ndërtu këtë farë shteti që s'kish dit as një arkitekt slavë me bo maketë se sa e kanë bo këta. Janë dy faktorë. E para, mos dituria, që Hoxha Santasini ka thonë gjunohi mai madh i njeriu ta është pa dituria, dhe e dyta, lakmia e madhe për të pasuru njerëz të cilët në biografinë e vetë, kur një ditë punë nuk e kanë, kur s'kanë punu. Do me thonë, në CV-në e tyne se kanë as një ditë punë, dhe krejt këto jenë grumbullu, dhe tash kanë dodhë një shpërthemë. Dhe krejt këtë halë që e kanë momentalisht, që mund t'jenë edhe njerëz, unë mendoj që në demonstrat ko shumë njerëz të PDK-s. Pse ka njerëz të PDK-s? Sepse krejt e kanë halën të gjykata speciale. Na nuk kem të zotë, na nuk kem të zotë me bo vetë një gjykatë. Unë e besoj që Zafirit i kujtuhet pak të mas luftë që a kena full, që na duhet të denuim gjonat e pahishme që i kanë bo, se që ata sërbët të mire të këqe, e kanë bo një gjykot, edhe ai po del, po thot, na i kena arrestu kriminel që i kanë bo vrasjen qëshka, ai hiç, sot i arrestoj nesër i lëshojnë, po ashtë loj që ka dit pushteti sërbë në raport me bashkësin dërkëmtare me bo pojena. Kur ty një burgosër prej burgut Dubravës, që të tashon ministrin e drejtësis me nome me babë. Kur një burgosur, ta ban ligjin prej burgut, jashtë. Kur ti ki gazetart njerëz të matë shantazhum, gazetart i ki njerëz të matë blemë prej pushtetit edhe prej opozites. Nuk ka qenë këtu sistem me ndërtu institucione. Dhe që përmeni Zafiri Rrëtykën, kë ko shumë drejtë, por të kënë ka ndosht me hongër krejt partit politike, se ideja e këti parlamenti, ideja e kësoj qeverie, ideja e kësoj opozite, ashtë me shkatrurë të kënë, në mënyrë që tani na kur të shkojmë të këta privatnikt, veç i thojnë a volës 900, gjuja të filan televizionit ja 200-300.000 euro, e tani na shkojmë, bojmë ato që ka dunë. Njëtin sisteme kanë përdurë me parot publike edhe në raport me portale. Paron publike këta e ndojnë si pas interesave të veta. Në qovë se një medium ashtë megafon i këtyne, këta i dhonë pare. Në qovë se nuk ashtë megafon, nuk i dhonë pare. Prandaj, këtu ashtë problemi esencial që tash qytetarët kanë shpërthy. Po më vje keqë, së përdu më zëgjotë ma shumë letë folë profesori, ma mërë menja profesor, qofësha i gabumë, mos kena hyni anarki totale. Me lejmë ndeshta vetëm të kthem të tri qështet qëllat me qenë se ma dërtuove pytin. E para, opozita, i takoj opozites, i takon opozites, dhe në kuptimin e tila toni jemi opozit këtu që ka jemi. Kuptimin e qështet e tila. Pikrisht. Nuk... Vetëm duhet të thënë... Gjës gazetarë të seone. E, kom fjallin kuptimin e ndërtimit të shtetit, të gjithë jemi opozit. Në këtë kontekstëm të thonë, jo në kuptimin e organizimit politik në për subjekte politike. Se këtu nuk po flasë unë tash për këte. Po flasë, po këthejmë të një qështë e shumë e rëndësishme. Opozita nuk mund t'i ikë përgjësis për çdo gjë që ndodhë në momentin kur krijohet një manifestim organizohet në përmes të opozitës. Nuk mi afton vetëm diferencimi, këte e këmë thonë për thonë dhe sonë dhe këtu, po duhet edhe përgjësia. Kjo duhet me qenë në kalurën, po edhe në tarëmën duhet me qenë në këtë mënyrë. Kështu shkën gjithë konë në botë, pra në edhe ne duhet me qenë në këtë mënyrë. Dhe thotë, qëfar do manifestimi që thirim në tarëmën, në që unë për veti, edhe opozita që i takoj, kur thirë, duhet me dhonë vlogari për atë që ka banë. Edhe duhet me morë përgjësin për atë që ka të ndodhë. Kjo është një regullë. Vishë një sekundë. Nuk përdu me asje, të përgjësia opozitas, pse unë përdu mu bindën që ata njëz nuk i kam përkot opozitas? Nuk është më rëndësi këtu. Po sulmuj se ti nuk je polici, ti ke pas për mirëmojtjën e rendit disa djemë me shirita të kuqë, ka dollë Recep Selimi
Domthonë, nuk i kanë anën, ka dalë Bilal Sherifi, e aktivist të ndryshëm, dhe kjo nënkupton se ata njerëz nuk i përfasin opozitës. Vetëm një që smush me majtë nën kontrol, një masë që s'ka ardhë për qëllimit të opozitës. Ka pasat disa informacione. Fa, kjo është përgjësia. Pikrisht, veprimi Rezepit është pozitiv në drejtim të ndaljes. Pikrisht, veprimi i Nisnes ka qenë pozitiv. Veprimi Ramushit është pozitiv. Veprimi i kryetarit të Nismës është pozitiv. Veprimet e çdo individi të opozitës. Po jo nën kryetarit të AK-s kur thot policia ka provokuar. Drejtim të tij është shumë pozitiv. Këtë drejtim fola unë, po këtë pelon me kaq. Po kjo nuk do të thotë se në të ardhmen nuk mund të ndodhin shërgullimi tilla. Ndodhin prendim, ndodhin tek ne, ndodhin zëkonbur. Le të merë opozita një pjesë duke përjashtu vetë vendosin. Le të thot opozita para popullit, që të tardë ndërum, ju kërkojmë falje, se dhe na i kemë gabimet tona trashanike në ndërtimin e këti shteti Salamadi. Se dyti duhet të them këtë. Atëherë unë ndryshe rezonoj në raport me ty. Se dyti për mua shumë problematike. Problematike është se kështë të thonë tri pyetje. Problematike është a mundet ky popull dhe këta qytetarë të Kosovës t'i dhanë mundësinë kësaj qeverie me shkelit të tilla që ka bërë deri më tash. E sidomos pas shpallës pavarësisë të këtij vendi, natyrisht këtu nuk përjashtohen edhe së gjithë deputetët, sepse ta thëmë sinqerisht, nuk du të eshte kritikoj dikon ma pak, dikon ma shumë. A di pse, për arsyse, që aty është kemi vepru, në kuvend është vepru, dhe është vendimit janë mirë atë në kuvend. Dhe thot, përmik të këto, nuk mundet kjo qeveri të ketë besushmërin e qytetarëve të Kosovës, pas shkeleve kaq flagrante të kushtetutës Kosovës, në të gjitha ato pika të kësaj marrëveshje, që kjo qeveri me hi, në konstelacionet të raporteve të reja me qeverinë e Beogradit dhe me qeveri tjera. Kjo është problemi i më i madh i Kosovës për mendimin tim. Aktualisht që është. Ju e dini ministri i shtatit në rundi tjetër bisedimeve. Si don ky popull, ka qeveritar, me dhënë besimin këti kryeministri, i cili me një periud shumë të shkurt kohore, ndonë që ajo marveshe e ditë, ka qenë e përgaditën për 2013 se tuti që së Zairi, Marvesha 2013 është nona të këshjeve në këtë kontekstin e tjilë, jam shumë dakord. Si dhe me vazhdu këtë, dhe se treti, që është shumë e rëndësishme për të diskutuar është, që ka duhet ndodhë në këtë vend që të reflektohet? Papunësini kemi të lartë, korupcioni është të lartë, krimi organizuar është të lartë, gjykatat jonë në tërsi të dërmura me njerëzë, të cërët i kanë shërbju armikut me decenit të tërë. I përmeni, shumë bukër dhe u përmeni dhe mundemi të i përmeni në emna sa dush, nga nivelli gjykatave themelore dhe të gjykata supreme dhe gjykata kushtetuse. Mërën me emë, ne i flasin për një gjykat kushtetuse, e cila pi 7 vetave që janë qëtështi, aktualisht gjyqtarë, 2 janë shqiptarë. Ku gjoma një gjykat kushtetuse në bot, që është gjykat e kushtetuse të një shtetit, që e ka 95% popullin, shteti përbere popullësi strukturës nacionalë 95%, a dy gjyqtari ka të ati populli. Një është sërë, tjetër është minoritet tjetër, dhe trejën të ujë. Gjoma një gjykate në botë, kushtetuse, e cila vjemi një gjykim të tilë, sepse ku në kuj do të ankohësht e ku në gjykatës kushtetuse, ku do të shkojsh të matutje. Gjykata kushtetuse nuk ku të zonë, me dhënë vendimit të tila me liju interpretimin e vendimeve të tila. Ajo duke me qene prejrë në gjykimit e veta. Ashtë kushtetuse, ashtë antikushtetuse. Duke me mandalju mu, ose me maliju mu e. Sepse nuk këtë zanë, ku në kuj dhe mu ankuter, ku dhe mu ankuter në gjykatës kushtetuse? Ski ku në ankosh. Pra në e konë fjallin, kemi të bëjmë e sistem të shërgëllimit. Vete me në një fjalli. E ki parasysh vendimin e funit të Ministrisë Punës dhe Mishenje Sociale për ata që kanë pagur kontribute për natë të natës. E kemi parasysh. Kushon ata që kanë me morta? Vete me ata që kanë shërby në qeveri në serve dhe natë të natën. Se shqiptarët jënë preashtu 90 nga pushteti dhe tanë kanë vdekur ose jënë prakt vdekjes të tjerët kanë pagu kontribute. Ata që kam përnu për Serbino, na e milem. Po, na i kemë thonë fojet, edhe unë i kam fojet shumë të mëlloja. Zëtë ju i ki marveshe, që s'ka përlinë, ju këna buar gash faqës. Shpjensa merët me të vërtetën, politika merët me të mundëshme. Ajo që duhet të thëmë është që unë kam rezervat e mi edhe ndaj opozitës i këtë rasë, për kondër faktit që
për shumë qka ka të drejt. Po ndoshta vet pozicioni jo në jam e imilajimit e disave që nuk jemi të përfshim drejt për drejt, ne amonësën me i po dy ont paka shumë në këtë drejtim. Ajo që është e pa kontestueshme për bindjen time e që ku mendojnë që opozita është duke gabuar është se bisedimet janë domosdoshmëri. Bisedimet janë një drejtim i duhur në cilin ne duhet shkojmë në normalizimin e marrëdhënieve me fqinë tonë. Nuk ka procese integruese, nuk ka përparim të Kosovës pa e rregullu marrëdhëniet me fqinë, edhe pa e hap derën në mënyrën e duhur drejt bashkimit evropian. Kështu që përkundër vërejtjeve që unë mendoj që disa qëndrojnë në këto marrëveshje, për kundër faktit që mali Zivec e hapi derën për korrektim të marrëveshjes. Unë mendoj që është e gabueshme nga ona e qeverisë që po tregohet injoruese ndaj të gjitha vërejtjeve që është duke i bë opozita dhe arroganca qeveritore. Unë mendoj që do të çoj në dëmtim të procesit. Në Evropë tashmë veç është duke u folur me caktuar një përfaqësues për me zgjedh krizën në politikën Kosovë. Po përmendet edhe Atisari, po përmendet edhe Bild i Suedis, po përmendet emna të ndryshëm. Dhe kjo në fakt po tregon që Evropa po ka të qartë që situata në Kosovë është jo normale. E si mund të zhvillohet një proces i normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë, kur situata në Kosovë veç ka rritë atë shkollën kur nuk është normale, dhe kur mundet këtë procesin me stopua për mos me thonë me dëmtu rënë. Qështja e protestave dhe masivitetit tyre, unë mendoj që numri është relativ. Unë një fazë procesit, unë jam shumë i bindu që edhe në Beograd do të ketë protesta. Rrëth kësaj qështje, se kushtet për në procesin integruese do t'jenë si për Kosovën, si për Serbinë të dhemshme. Unë mendoj që Serbia do t'i plecet gjitha kushtet për të kyqër në bashkimin evropian, dhe unë mendoj që në këtë fazë bashkimin evropian është duke i borë lëshimet e caktuara Serbisë për shkaqe strategjike, për shkaqe geopolitike, kësha me thonë, për me shkput për Rusisë cilën e ka izoluar me sankcione dhe me çështje tjera. Kështu që parimisht ka elemente edhe në marrëveshjet që janë edhe kundër kushtetutës Kosovës edhe kundër kushtetutës Serbisë. Kështu që zhurma dhe problemet që janë krijuar te na në farforme cilat janë përcjell në mënyrë pej medjave të Beogradit shumë, ka bërë që ndoshta në Serbi mos më pas atë shumë zhurmë, sepse e kanë po këto si një fitore ty në një farforme e kanë shqit. Por unë mendoj që për me dalë për kësaj state nuk duhet me godit marveshjet, në kuptimin marveshjet dhe bisedimet si metodë e zgjedhjes problemit, se ne problemit i kemi Serbin, ne me tjertë nuk kemi probleme, dhe me Serbin ose duhet luftojmë, ose duhet bisedojmë. Shqo që unë mendoj që edhe opozita duhet të reflektojnë këtë drejtim dhe të ofrohet në këtë drejtim, ka mënyra se si mund të ndimohet procesi, ka mënyra se si mund të ndikohet në procesi, procesi mos të marrë drejtim të gabuar. Unë po ashtu mendoj që disa, hajtë thëmë ashtu ideolog që janë në opozit, po manovrojnë me terma të suverenitetit nacional të shekullit 19, ndoshta një pjesit të shekullit 20, në kohën kur gjithë ne kemi të qartë që integrimet evropiane do të namorë një pjesë suverenitetit në këtë vend, cilën ne do t'ja dhomë atyre, kështu që do t'ingrisim në një nivel matë në altë ku do të participojmë edhe ne. Kështu që nëse më lehen me përgjullë. Unë mendoj që duke hedhër ujnë e papastër, do të më këdesmë së lehudhe edhe fëmin bashkë me ujnë e papastër. Unë mendoj që është drejtimi duhur të besedohet me Serbinë, sepse s'kemi tjetër rrugë zgjedhje. Është ndërmjetësimin ndërkombëtar është shumë i favorshëm për neve. Natyrisht është shumë e lehtëshme që ne të bëjmë presion kudo që mundemi, edhe në faktorin ndërkombëtar, edhe te qeveria dhe kudo tjetër, që këto marrëveshje ta marrin formën që janë në interes të qytetarëve të këtij vendi.
Po e lëmë çdo debat nisan, unë mendoj, po e anashkalojmë fakturin vendimtar i cili do të luajë tash rol në këto të lëvin këto marrëveshje. Ne po harrojmë që ne ndërtesë në Hamburg ose në Berlin në shopping center ka qarkullim sa dy herë buxheti Kosovës. Dhe shpesherë sillemi sikur bota sillet rreth neve. Kur ra atëre qeveria koalicionit që njëhet si Zanzibari, kanë pas pyt gazetarët suedez, çka po ndodhë në Kosovë dhe qudetresht ja pa ta qilu, thash pretni se ambasadori Christopher Dell ashtë halon gjumë. Kur qohet ambasadori prej gjumët, thash kam ju kalëzu që ka ndodhë. Kur o kote të koalicioni kalum, kum pas tha, halo Doda në Dragodan, Tres Jakobsën nuk i ka thirë pozitën edhe opozitën, mi adhon njën në të gjinën e shmajt tjetër djatën. Unë e për të kalëzoj ty diçka. Së duko ajaroni Dragodanit të kadri veseli. Halo si avë kanë mledhë këty në mirë, këta ndërkom të ardhë, se pasha zote kanë me harru edhe Mohamed Kelmendin, edhe Zafer Berishën, edhe ata liderët politikë. Se loja nuk ka çore fakturën ndërkombëtare pa ndërhy. Sa i përket ty në spekulimin për Karl Bildin ose për Atisorin, kur s'ma merr mendja që ka marrë puna me ordnin ndërmjetësues ndërkombëtar deri aty. Sa ambasadat e huaja, Britania, shtetat e bashkuara të Amerikës dhe Gjermania e Franca janë superfuqit cilat ty të vendosin raportet politike në Kosovë. Edhe këta e kanë ka i farë dosje për se cilën e veqja kalëzojnë mojen. Kur t'ja kalëzojnë mojen, ta të tonë kapës kanë mu bo. Shtu që unë e po thamë halo faktorin ndërkomtar që ditresht nuk po reagonë se s'po nabjen fije kërkush. S'na bjen një se mas pori të shërbimet e huja që janë këtu. Dvet me të shqiptar t'ja kanë hub GPS-in shërbimet të huja. Këta kur ju në shku në Bosnë kanë thotë të ka fundit dënjos që shme rajt Bosnjoki për Bosnjokun. Këtu, unë jam kundështor politik me Mohamed Kelmendin, nëse Zafir Berishën, që në shkoj të shërbimet e huja dhe thamë Zafiri ashtë kriminel, Zafiri ka vron njerëz, Zafiri a hajnë, kështu, a buptan. Dhe s'janë këta ka në bin fije, për faktorin ndërkombëtar t'jeni shumë të bindur në ditët e ardhshme, ka mu aktivizu dhe une e sho vetëm një zgjidhje, me shku në zgjidhje të parakoshme. Kështu është ajo të që ndeshtat e famën e në qëmë. Me posë burni qeveri, a veqit lafë se e zborë s'ka qëtë. Me posë burni që kjo qeveri, edhe Zotë i thoqi, mësi ka ardhë problemi deri qëtu, se problemi është për shkallëzu shumë keqa, është botë te përandë, kena hynë i fara anarkie, i thotë opozites, hajde ulemi. Qka? E vetë mja zidhi, ajtë. Gruevski që Macedonia është si faktor ndërkombëtar 100 herë ma i rëndësishëm për botën shteti Macedonë se neja, dhe me thoha e dhe shkujmë zjedhje. Tut në që edhe me shku në zjedhje, ta një apet këta thuj një natë pak në që në gjojnë, ta apet në i farë kashtle, po... Milajma me gjëse, unë dhe të këthejmë, zotit Lepoja, po... A i në pajtu që to për zjedhje? Jo, që tu me gjëse më bleve ku thosh, që jove në ashme shien simptomet e para të lëvizjes. Normal bleva, se ta bleva teorinë e konspiracionit. Që që anë... Ta ku në dëzumë mobilin nër tavullin. Ja, s'kom... Problemi jo se edhe njerë, edhe Zotë Kelmend, janë këtu besoj që përfaqëson edhe një forë serioze politike, po opozita në përgjësi asë njerë, në asë një moment nuk është tregu kunder bisedimeve. Mirë po për formën e bisedime gjithsesi. Bile tek edhe në fillim, kur kanë fillu këto, do më dhonë opozita me ndonjë përjashtim të vogël, do më dhonë me gjitha to ka pas zëra, njëri për tyre kam qenë edhe unë, do më dhonë që jem kanë kundër kësaj forme, do më dhonë bisedimeve me Serbinë, sepse me Serbinë është deshtë mund të sharu shumë gjëra para se më futë në bisedime. Është normale, mëse nga logjika populore në edhim se njerëzit rrijen, vriten edhe në fund ndërhyjnë dikush edhe i pajtonë. Koordinator, ku shukon i bisedime? Po, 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 është me priashtime, thash. Po, po, qërë, po, profën e du se kjo auto këtë. Po, problemi është se këtu, do më dhonë në Kosova, nuk ka përfasu densi shtetin. Në përputhje me kushtetutën edhe ligjet që i ka, pavarësi se kanë të meta, edhe vetë kushtetutë edhe ligjet. Unë e kom thonë me një rast për sërisë, po du mja qelë gojën Milaimit,
Nuk kam mujtën Ashim Thaçi, cilin e një mirë, Milajimin është anje ma shumë, me përfarsu në për kohën po flas, 2013-ën, domthonë bisedimet Kosovën, bisedimet e Brukselit për shkak se ka pas një mal akuzash publike. Ato 99.9% nuk janë të vërteta. Mirë po kanë i ngarkuar nga raporti Dick Martit dhe faktikisht unë po besoj nuk e ka pas komoditetin e duhur një person, fshinj, ashim thaqë, që dikush tjetër t'i shkon vend ti me atë mal akuza që e bon nga mediat e ndryshme botërore, nga faktore diplomatë ndryshëm dhe ky me përfarsu domosdoshmë shtetin e Kosovës. Po mendoj që Hashimi domosdoshmë kanë me një pozicion të pafavorshëm në raport me Serbinë. Pri ashtu që domosdoshmë ekzibicionet e tij domthonë kanë njëherë janë çast paparashikueshme për momentin që më vonë rezultoi që domthonë janë në disfavor të kolektivitetit. Dhe kam një pyetje me ta. Pardon. Tash më çën pëlly rolin e gazetarit, pak si jo, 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 no, po debatojmë, ndër nëse ne supozojmë në mënyrë hipotetike se këtu ke drejt. Po thu Dick Marti e ka. Po sa piramida të akuzave janë bën për shembull për kryetarin e nismes? Po. Edhe për krimet luftës, edhe për korrupsion, edhe për gjithçka. Si pasoj logjike, edhe Fatmir Lima nuk mundet me konkretorin i partijet. Jo, unë nuk thosh nuk mundet me, nuk ka mund me përfaqësim. Po sa është hosha i ngarkum në raport me Serb? Kur gjau, kuj dënum për i tyne? Jo, ai ka thonë unë jem konë maskodrove kërë bo lufta për atë punë, po pa, problemi jo se, po, këtu, që milajmë tje di që nuk ditë të mbesh për luftë. E kam detyru me thonë që është se, po, ka thonë, unë e di që sukon, po, e kam gjeru me unë të omër speca të rëshin luftë lejat, po, mirë dhe, te dhe ma mirë po ai veç ka thonë na di. Po çe ka thonë na kur nuk e di. Po mos lëshona na deri aty. Domthonë po krem po mos bëhet. Po krem kështu. Problemi është që njerëzit me hipoteka publike. Ajo që deshta më ndërhyj zafirit pak nëse më lejo vetëm një çështë. Opozita kam përshtypjen se përshtron gjërat gjithmonë ashtu si është. Kështë e me qenë mas mirë ti me ndodhë zonë. Në fakt, Serbia nuk ka pranu më hynë në negociota fare. Edhe e kanë lutë me hynë negociota. Edhe kjo është situata kur ti ke orë nëse situate, ke dhonë në spajtuhe, bërësia ndërkomtore, për thotë, atëherë qëndrëti, jo rrëni ju këtu se nesë për pajtuhe. Bërësia ndërkomtore, për thotë, ne nuk mund të meremi me juve të në kohën. Kemi procese shumë më të rëndësishme që janë duke ndodhë në botë, po ndoshta edhe në region. Ajo që është sinjali bashkisë ndërkombëtare, që e ka bërë bashkia ndërkombëtare është, se ajo i ka marrë delegacionet të dy vende të armiqësuame, i ka qenë larg Kosovës edhe larg Serbisë, por mes me qenë në ndikim të opinionit të situatës atje, e ka bërë një agent cilin e ka qenë normalizim të marrëdhënieve, jo diçka tjetër, po vetëm normalizim të marrëdhënieve, në të cilën Serbia thot ne po normalizojmë marrëdhëniet me krahinën tonë jugore. Ne po thonë po normalizojmë marrëdhëniet me fshirin tonë. Po tash më lejo tash esencën e krejt kësaj. Dhe funi i këtij procesi është që dy porta, dhe Serbia dhe ne, si dy entitete që i kemi normalizuar marrëdhëniet, do të trokosim në derën e Bashkimit Evropian dhe atëherë do të na thotë. Edhe është domosdoshme. Çdo jurist me një fakultet juridik e din që një shtet nuk ka drejt ligjore me të njoftë ty si shtet, si Kosovë, edhe të njëjtën kohë me votuar për Serbinë më hinë Bashkimin Evropian me Kosovën në kuadër të kushtetutës së saj. Një shtet që nuk e ka definuar territorin, një shtet që nuk e ka definuar kufijt, nuk mundet me as me pretendue me hyrë në Bashkimin Evropian. Kështu që kjo është ai fundi i procesit kur unë mendoj që këta kanë shkuar Bashkimin Evropian, nëse më lënë edhe dy fjali. Bashkimi Evropian e ka zgjedhë të mundshme, rrugën e mundshme që ti të i kalej ato probleme që në këtë fazë mund të i kalohen. Rruga e mundshme të cilën ka zgjedhë Bashkimi Evropian. Natyrisht se Bashkimi Evropian është përpjekje dhe ka ofru dy palët në një tavolinë. Me siguri mëve të mendon ashtu, po nëse më lënë me thonon e s'ka mendoj, nuk ka po... Sa shalo kur gjumërë për me ditë që ka thashtu. Po, asune nuk thash. Da përfëndon, përse se da përfëndon shpetë, asa të kalum, se dhe nuk përfëndon shumë. Ajo ku në cilën unë do më thonë pajto me opozitën këtë rast, është se nuk duhet lejuar që procesit të rjedhë pikresht ashtu.
duhet shoqëria, duhet profesori se bashkën kohë burr, po leja të fart punën. Opozita duhet të bëjë presion pozitiv që procesit shkojnë në drejtim e interesat e shtetarëve të vendit. Kusht se nuk është përputhje në ndonjë pikë me kushtetutën e Kosovës apo të Serbisë, ti je i bindur që në fund procesit do të ndrojë edhe kushtetutën e Kosovës edhe Serbisë, por më përshtat me realitetin e rinë. Mas po këtë janë fajtur për këto bisedimet në Bruxelles, anë që shto? Deshta vetë të në dishtu. Na gjithë jemi dishmitarë dhe edhim se do të ecet në drejtim të ofrimit të raporte dhe krimit të situatave të tjera ma pozitive në drejtim të Unionit Evropian. Të nuk e mëhon as kushisht. Dhe mendoj unë se opozita mas pakti në këtë drejtim, flasë në mentaleonësës dhe të njësmes, dhe e dikun, edhe vetë vendosë që ndonë se enda ata jënë të paqarë, ndoshta në shumë qeshtje, sepse qëndrojnë atë si nuk ka nevoj me faktorin ndërkomtarë me bisedu fare për qeshtje në minoritetit sërbë në Kosovë, po qeshtje e mbrëndshme, e jo në Kosovës dhe si Kosovë du të më marrë me ta. Ndatërisht në aspektin e parimeve të mbrëndshme të organizimin bi bazët që ndërtohet shteti ka të drejt. Problemi është këtu për mendimin tim, gjatë bisedime me palin sërbë, ti e ke shëndru Kosovën në një vend ku bisedohet Kosova, nuk bisedohet Serbia fare. Këtu është problemi më i më. Në emën të minoritetit sërbë, e ke qitë në pazar Kosovën, dhe kjo është rreziku më i madh që i pikanosit Kosovës nëpërmjet kësaj marrëveshjeve me asociacionin. Sepse ne njohim parimet ndërkombëtare mbi të cilat zhvillohen bisedimet midis shteteve. Ne Kosova për shembull ka pas çështën para se marrte asociacioni komunave serbe, me bisedë para se me bisedu fare me serbin për këtë çështje. E ka pas çështën e të humburve, të zhdukurve, varrosurve atje. E ka pas çështën e reparacionit të luftës, çështën e dëmit material dhe moral, çështën e njerëzve të burgu, që janë nëpër varre masive, çështën e çakullimit të njerëzve, çështën e shumë çështje tjera të cilat veç ekzistojnë e për të cilat duhet bisedohet. Qëndron ideja që delegacioni jonë nuk ka që anë nivel... Pikësh këte, këte jem të thonë... Me këte pajtojnë plëtsisht edhe unë mendoj që duhet bo... Këte të ta ka thonë edhe opozita tash, pavarësisht që jem shumë dakord, se në tërsi, në përashtim të edukujna, edhe marvesha 2013 është me votimin e opozitës e marne. Në tonë që unë, në atë kohë këmë qenë kënë e kësua e marveshe. Së kur se jem edhe që tash, kënë e kësua e marveshe. Po ju shetë tina, shetë t'ju konferë, edhe blerim sola. Kjo është një qeshtë, se ne tonë kemi ditë, me marveshën e 2019. Jo, kjo ka qenë kunder marveshëve dhe Muhameti, po Fatmir Lima u konferë, blerim sola u konferë. Nuk ka votu Fatmir Hiq. Po thamë në kuptimin që ka votu u burë. Nisë pëtë me emra me full të ashtë. A në bre burë, edhe unë jem ko për operë, tonë jem ko për o burë. Nuk ka shtje kumë kunë. A? Po jem kode, po nuk po the, ne s'po themi që kanë bo tradhëti, po kanë bo gabim. Gabim jem gabime. Ja të pranojnë gabime. Opozita aktualisht, që ka unë e shofë, se vinë nga opozita, i ka qëndrimet të qarta, nuk është kune bisedime me polin serbe, me sërbim. Po është me vu analizat mbrana për mbrana tonë në mi bërë. Njërë me thonë ma shpesë se njëzit për dështë opinionin me ndonë që është kundra bisedime. Një sekundë, një sekundë. Jo, që, ku e ki kryetarin e Ramushin, për flasë dhe nëmen të nismes, edhe të na dim se jemi kujshi dhe kemi me bisedu, edhe zdo njeni me marë. Por ne duhet mi pas parimet bazike dhe një bazë ma të gjërë të partive për mujtë me bisedu me ta. Për të parimet se kur në letër me durë në gjepa e për që kjo është të kjeqa, me durë në gjepa e shkojnë njerëzit. Dhe une të e përcjedhën e një informacion atje për delegacioni sërbi kështë e plët dokumenta aty për fasu se ton ishin që këshin kur që hish, vetëm njën e këshqit, kështu dorën tjetër ju keshke, tjetër ju keshke, së kurse Putini, ku e dion e tjera tjera. Në ata të meqëm sa tonë. Ani të nërej, unë jemi shumë atë meqëm, po edhe për shifet që jemi shumë të meqëm, që është kemi arritur. Vetëm dhe është atë të thëmë, opozita është për ndalimin e këtër dy marveshqe që mendonë për aktualitetin jo shumë të rëzikshme për Kosovën, dhe në njës logaris. Dhe që shta në imi, e logari ne nuk do të marim kërkëm e që mile imi, me që më burgë, sepse ne nuk kemi gjykate, tutje. Po, më shku në zjedhe të jashtë zakonshme, mi adhon mundësin popullit, që populli me votën e vetë të përcakton të armën e këti venit. Kjo është, kjo është. Se ka është në frika për gjykate speciale që ka orë dhe të kjo pikë? Mas pari, unë mendoj që
ai strumbullori që i bashkon krejt këta për me qenë kunder bashkësis ndërkomtare, dhe ko fokte, nuk ko thashe theme, ka ndoshta më organizu dhe turbulirat niveleve tjera. Niveleve tjera, ka qenë... Kunder bashkësis ndërkomtare, so tu protestu. Jo, po, gjykota speciale, më fal. Jo, jo, fjallar është, deri tash u diskutu e protestat e opozitës, që në kunder... Nuk po fulli për protest. A, ja, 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 ja. Vrejtja ime në protest, e vetëmja vrejtja është që aty tash, po aja në tem tjetër, kishë mujtë si tem me bu pse, flamujtë të shtetit Kosovës nuk valvojnë atje, po aja është tem krej tjetër. Edhe na herë tjetër, të gjykota speciale për nalemi. Gjykota speciale është formu mëti, këta e kanë ditë të tonë, por nuk e kanë ditë bashkë, që kanë mu akuzu krejërt kryesor. Atë notë kërë e kanë votu këta të PDK-s, me pas ditë që është në listë edhe Hashimi, edhe Kadria, edhe Gjavet Haliti, edhe Azem Sylla, bili për mu kom befasi lista veç të puna e Kadris, e Gjavitit, edhe e Hashim Thaçit. Së pra gjim qeku në dit, u folja, u tën, se i pore janë lista gjimi, edhe i mra me jashtë shajt muja. Kallëgjaj, që e hisë mësë mërzet ato, po tash jam deputet e ta në partijën. Kështë e andinan në tërsia? Po se liste në kumë posë, në budon nuk jam me... Te kisha pëmë me posë, në një gjallin. Po dhe, e, edhe aty i ki krejt. Për shamull, e ki të vetë vendosjes Recep Selimin. E ki të akës dë deputet, nuk po du me janë thonë profes. E ki kënejt për dë kësë mas shumëti. A po këpëtan? E ki Bislim Zyrapin. E tash, këta i dinë së të sene, pavarësisht se adi se janë shkjëpun, me më thotë të mu ke qenë parë mbromë në streptes barë në dikon, që se une nuk kam qenë, unë talë me ty. Dështimi të është të vërdetoj dente tua drejt përse drejti. Këtu dështimi i maj mali politikës Kosovës. Ne menjerë me shfalën e pavarësisht është du me shku me ndërtu një gjikatë speciali tonë në të mërëndshmen, që ne më morë me këtë qështje, edhe kjo që është kështë përfëndu në 2008, në 2009, në 2010 në tërsi, dhe në ishim shumë në regu. Po poshtërsia jo në ka qenë në qësaj natyre, të thëmë sinqerisht. Të thëmë shku dhe punimit qësaj natyre. A di pëse është hatrimi jam maj malë ndaj këtyre njerëze? Që më pyte dhe që më... Kër jënë dënu ushtarë të UQK-s, prej unë mikot, vetëm pëse ka qenë ushtarë i UQK-s, une i kam dy kushere në forca speciale, janë të dënum ka 16 vjetë bërgë dhe adi për qëfar akuze. Gjoja e kanë vronë një taksist, po qysh mujnë dë vetë me vronë me një plonë taksistin. Dëti ka dënu gjykota nga 16 vjetë. Tu ka dënu grupi Pejes, grupi ati. Jënë dënu vlezre të Ramadani, grupi Kiqina. Krejt kutia e poshtërsis, kutia pandores hapet të rosti Kiqina. Po adi qysh hapet? Hapet edhe ndaj ndërkomtarve, qka kanë bo? Edhe ndaj vendorve. Dhe këty në fares ju ka interesu, një lider politik, një Arani Zafirit, edhe jemi, kër u shku një CD të aj, një CD, CD a Bloqës. E një mirë problemi. Mirë, po së pëdu me full, se profesori më tha, mos full me emra, mos pëdu me full. A di cila pytje u kojnë liderit politik? A jam unë në CD? Jo, që direkt në Eulex. Për deri sa na jemi talë me njeri tjetërin për këto, pra ndaj gjykota speciale u konë e pa e vitushme. Unë të thamë si gjithë, kom qenë deputet në legjatorin e parë. Edhe kom kërkur që të kryon tri mekanizma nga ona kuvendit. Mekanizmi parë ka qenë me analizu 3% e mbledhës e mjeteve financiare për të qenë njerëzit e dinë. Mekanizmi dy që kom kërkur një institucion me kryu ka qenë Belinja Thret. Dhe se tredi kom kërkur që të ndërtojmë një gjykatë e cila do të meret me qeshen ton të mbrendshme nga viti 81 e dhe një viti 99 për mësë milion të tjerë që të vinë dhe të nga përcaktojnë që ata më morë me ne e kur të meret dikush me ne o shumë erona e punë vujtë të shpirtërore shumë të ashpra edhe perspektiva shumë e zëmët pra ne këto tri drejtime kemi qalu dhe mbjen shumë keq po kemi qalu dhe shumë drejtime tjera shemëll du të thamë një kompërmen njenin 2003-ën vjen propozimi me përcaktu 87 gjyqtarë dhe 37 prokurorë në nivelin e Kosovës. Isha deputet dhe i lexoj tarmen e tyre. 87 gjyqtarë, kalurën e tyre. 87 gjyqtarë, kërkoj folje. Kërkoj folje, 87 gjyqtarë kishin të kalurën deri 95-99 në punë në Serbi.
37 prokuror, edhe krye prokurori që ka qenë me vitet e tëra, kështë e përnuën ditën e funit të kërë ikur policia dhe ushtria serbe, prokuror në gjukatat të servis. Që lutëm, qëfar, këta njëzën gjeni me poqë të gjohë përmiru që atë pozit? Amo, qaj është burë për këta, sa i s'ka gudzumi këndërshtu këta? Ta mërë me janë e si s'ka këndërshtu këta njështë. Dhe a i shantajot mas leti, kërkoj falja se ta mora kohë. Fanderit. Mendoj që mandoti e forcën ndërkombëtare nuk ka qenë vetëm me hyjnë mes sërbëve dhe shqiptarëve, po me hyjnë dhe në mes shqiptarëve. Do më me evitu, konfliktet, Unë mendoj që... Që ka teori e konspiracionit. Unë mendoj që ne duhet femi ka ardhme, dhe kush është, do më dhoni, orientu ka qëllime strategjike nacionale që i kemë, unë mendoj që Faleminderit. Jemi mas zemërgjër edhe me të kaluamen e njerëzve këtë rast. Faleminderit shumë që gjithë kohë. Gjalla boll zemërgjër. Sot do të thit kush. Nëse dashur ka çështë sa i përket emisionit antipod personi, ju falenderoj shumë për vëmendje, bashkë miru pafshim.